Гори, розлоги, вітальні, майдні. Міністр яшта мі Українис Дмитрий Кулеба ка даль дуер бош нга візита е ті на Кін. Pritshmëritë e zyrtarit të lartë të Ukrainës janë zbehur kur aleati më i madh i Rusisë, Kina, ka bërë të ditur me anë të zëdhënëse së Ministrisë së Jashtme se kushtet për një armëpushim me spalve nuk janë pjekur ende. Kohët e fundit, pala ruse dhe Ukrainës e kanë sinjalizuar gatishmërinë e tyre për të negociuar dhe megjithëse kushtet nuk janë pjekur ende dhe nuk janë në një mjedis ideal. Ne mbështesim të gjitha përpjekjet që do të kontribuojnë për paqen dhe jemi të gatshëm të vazhdojmë të luajmë një rol konstruktiv në përpjekjet për t'i dhënë fund një armëpushimi dhe për të rifiluar bisedimet e paqes. Kina është e shqetësuar për situatën humanitare në Ukrainë dhe do të vazhdojë të ofrojë ndihmë dhe ndihmë humanitare për Kievin. Krye diplomati Ukrainas i tha ministrit të jashtëm të Kinës se Kievi ishte i hapur për bisedime me Rusin, nëse Moska ishte përgatitur për të negociuar me mirë besim, por për momentin nuk ka asnjë indicie për një iniciativ të tillë. Në reagimin e tij, zëdhënësi Putin Dmitri Peskov deklaroi se dialogu me Rusin është në harmoni me qëndrimin e Moskës. Megjithatë, Peskov shtoi se gjëja e rëndësishme janë detajet, të cilat Moska ende nuk i di. Dhe për këtë arsye Kremlini është në pritje të sqarimeve të mëtejshme, theksoi Peskov. Ministri i jashtëm i Ukrainës Dmitri Kuleba është zyrtari i rangut më të lartë Ukrainas që udhëton në Kinë që nga pushtimi i Rusisë në shkurt të vitit 2022, duke zhvilluar bisedime me ministrin e jashtëm Wang Yi për më shumë se 3 orë. Kina, ekonomia e dytë më e madhe në botë, është pozicionuar neutral ndaj luftës në Ukrainë, por deklaroi një partneritet pa kufi me Rusinë disa ditë përpara pushtimit të vitit 2022. Dhe ka pritur disa herë presidentin Vladimir Putin për bisedime.